Do shpërndajmë 20 kupona nga Opa me 5000 lekë ulje nëpër Tiranë, do i fshehim dhe ju do i gjeni dhe na çoni foton që i keni gjetë dhe shkoni te Opa dhe hani ngopuni si ne të dy. Hajde! Vendi i parë është këtu. Nxitoni ose do e marr vetë. Ne mendojmë gjithmonë për ju, kështu që meqë Opën e keni aty te stadiumi, po e lëmë kuponin këtu afër. Njërën do lë këtu dhe kushdo që ka këtë biçikletë do haj si më i miri. Pa ju do të më shpërnda kupona, bi ça bën? Atë po bëja. Ja, një po e lë këtu poshtë. Që të shtojmë më shumë numrin e pitave të shijuara, po ju lëmë edhe një kupon këtu. Do e lëmë një këtu në bllok, këtu sipër. Kush është i gjatë ta marri? Po e lëmë dhe një këtu. Se do e lë te një lokacion tjetër i Opas, vetë e gjeni. Dhe lëmë mu këtu te kjo tabela. Ne s'do jua bëjmë jetën kaq lehtë. Do mundohemi ta fshehim këtu. Do jap një hint që ta gjeni është e palma e 15 e diga. Kjo është shumë e gjetshme. E kemi. Tani do e fshehim një te lokacioni i vetë Opës, se kush në lokacionet është, gjeni vetë ju.